Stafi tia dhe i konqesionari ti edhe i shëqërisi që të së Albania, që është ngarkuar për siguruar rendin dhe qëtsin e raportit në në Tereza, është akuzuar që të mosket bashkëpunuar në kohë me policinë e shtetit. Kjo pas i gjatë analizimit të kamerëve filmike, ka dalë se operatorët e salës monitorimit kamerëve nuk kanë dhënë në kohë alarmin, duke mos raportuar në kohë efektive të policis që ndodhësh i shumë afer. Kamerët e sigurisë e aeroportit kanë filmuar gjithë shka, por ajo që një gjallë i vërtet dushimi për abuzim me dëtyrën, është faktori njërzor që nuk ka bërë dëtyrën a që si që duhet, duke mos raportuar në kohë njëjarjen. Si pas burimit të polisis, komandoj e grabicëve e përbërë nga 4 vetë dhe e maskuar me një furgon të bardhë mi shkrymin Drejtëria për gjishme tatimve dhe jetimit tatimor është shilmuar në gjdove prim që grabicit kanë kryer. Po që dytërisht? thekson policia. Monitorusit e kamerë nuk kanë raportuar situatën e pakënshme, që po zhvilloj të kënjera nga dyrët e emergjensës, nga cilë e futësh në pisë në avionëve. Admir Murataj së bashku me tre bashkëpunëtorët e ti, janë filmuar duke të rheqër zvarë me furgon barire në betoni që blokon të kalimin. Pas këti filmimi së rish nga kamerët, njëri për i tyre i shparë duke për e zingjirin blokuës të derës me grëshër qëriku dhe me pas një shka ka qene lir për tyre në edhe pse këtove primi janë filmuar qdo sekon nga kamerat. Në anë stafit sigurisë së aeroportit nuk është dhënë një alarm i kuq për policinë e shtetit që ndodhen aty pranë. Gjithmonë sipas burimeve të, si të policisë, stafi sigurisë i sigurisë së shoqërisë i qytetit të Albanisë nuk ka reaguar dhe kur furgoni bardhë autorëve ka hyrë brenda në aeroport, por sinjali i kuq dhe njoftimi i policisë është dhënë vetëm kur katër personat e armatosur janë parë pranë avionit, teksa rrëmbenin thasë me para dhe i fusin furgon dhe më pas janë tërhequr. Edhe një patrullë e të nërujës e shpetë që ka ndërhyrë me njëherë sa po ka marrë njëftim nga ICTS Albania, dhe i qëtësë Elbënja dhe komisariati Rinesit, është penguar pas i dere ku është kërkuar të futi policia, nuk hapej. Ish kryeminist Berisha deklaroi sot se grabitja e Rinasit është një vjedhje përsëritur e mirëfillt shtetërore dhe elektorale, në të cilën bashkëpunojnë mafiozë të qeverisë, segmentet e shtetit ngarkuar me sigurinë si dhe punonjës të bankave. Berisha ju referua dhe artikujve të mediave mbarbotërore, të cilët hapen edicionet e tyre me lajmin e vjedhjes nga avioni të 10 arkave të mushura me euro, ndërkohë që e cilësoi Shqipërinë aktuale si vendin më të pasigurt në botë.